Sot do t'ju tregoj se si të bëni subscribe në kanalin Starway Films në YouTube në mënyrë që të mos humbisni asnjë nga filmat tanë. Së pari, hapni YouTube. Pasi të hapet YouTube, shkoni te shiriti i kërkimit në krye të faqes, shkruani Starway Films dhe shtypni kërko. Kur të shihni kanalin zyrtar të Starway Films, klikoni mbi të. Tani jeni në faqen e kanalit tonë. Për të bërë subscribe, thjesht klikoni butonin e kuq subscribe. Pasi të klikoni subscribe, do të shihni një ikonë të vogël zileje që shfaqet pranë tij. Klikoni mbi zile. Pastaj zgjidhni All Notifications. Kjo është shumë e rëndësishme sepse do të njoftoheni sa herë që ne postojmë një film. Dhe mbani mend, një herë në muaj ne postojmë një film të plot falas që të gjithë ta shohin. Prandaj, sigurohuni që të bëni subscribe dhe të aktivizoni zilen e njoftimeve në mënyrë që të mos humbisni asnjë film. Ju falënderojmë shumë për mbështetjen tuaj dhe shijoni filmat e Starway Films.